Panajiri i punës ka rezultuar histori suksesi për kompaninë Albacol. Vetëm në dy ditët e para pranë stendave të saj kanë aplikuar 400 të rinj, ndërkohë që numri i vendeve të lira të shpallura prej saj është 300. Punojësit e saj thonë se një prej elementëve që e bëjnë kompaninë mjaft të kërkuar është se ofron mundësi punësimi në rreth 20 gjuhë të huaja, ndërkohë që ajo është pjesë e grupit ndërkombëtar Abramo, me më shumë se 1000 njësi në disa vende të botës. Ne jemi mjaft të kënaqur këtë vit sepse numri i aplikimeve është akoma më i madh se sa vitet e tjera. Deri tani kemi bërë një shifër rreth 400 aplikime. Dhe pjesa më e madhe call center-ve është në gjuhën italiane ose angleze. Ne kemi rreth 20 gjuhë të ndryshme. Po pse duhet që aplikantët i drejtohen Albacol dhe jo kompanive të tjera call center? Besiana Tos ka punuar se kompanisë thot se ajo ofron mundësi unike karriere, formimi profesional si dhe pagat më të larta në treg. Jemi ndryshe dhe e themi me shumë krenari që jemi kompania që futi standardet europiane në tregun shqiptar. Jemi ndryshe sepse ofrojmë dhe respektojmë kushtet e punës që përcakton ligji, jemi ndryshe sepse kemi ambientet më komode dhe më të favorshme në krahasuar me kompanitë e tjera. Jemi ndryshe sepse japim mundësinë personave që kanë dëshirën e mirë për të rritur në karrierë dhe jemi ndryshe sepse ofrojmë normalisht pagat më të larta në tregun shqiptar. Unë do t'i ftoja të gjithë moshatarët e mi që janë në kërkim të një pune të bëhen pjesë e skuadrës Albacol, sepse të bësh pjesë e skuadrës Albacol do të bësh pjesë e një skuadre të madhe, një skuadre profesioniste dhe një skuadre sloganit të cilës është që forca jonë është jemi ndryshe. Albacol operon në Shqipëri që prej vitit 2009 numëron 2000 të punësuar dhe bashkëpunon me kompani shumë kombëshe lider në fushën e telekomunikacioneve, të transportit ajror dhe të medjave.